Përshëndetje të gjithëve. Byrek do jetë receta e ditës së sotme. Është një byrek që përgatitet shpejt dhe mbushjen do t'ja bëj me presh dhe qumësht. Pa humbur kohë, filloj me njerë me përgatitjen e brumit. Në një tas shtojmë 600 g me mill, një lukë të çajit me kripë dhe 300 ml ujë të vakët. Do formojmë një brum të butë dhe elastik. Brumi tashmë është gati, është një brum i butë. E vendosim në një pjatë duke e lyer me vaj ulliri dhe e lëm të pushoj për 30 minuta. Këtu kemi 4 presha, i presim në pjesë të vogla dhe unë për të përgatitur më shpejt do t'i grite këtë grirë si i perimeve. I copto në pjesë të vogla dhe zirja e ti bëhet e shpejt. I vendosim preshët në tigan, i shtojmë pak kripë. Gati 50 ml vaj ulliri, do t'i vendosim kapakun dhe për 10 minuta preshi bie nga vëllimi. Pas 10 minutave preshi kalshuar lëngje dhe është zbutur. I shtojmë rreth 200 ml qumësht, është një gotë e ujtë mbushur plot me qumësht, 3 lukë të gjellës me oriz të cilin e kam larë në ujtë të bollshëm, dhe elëm në zjarë të zjej për 15 minuta duke ullur temperaturën. Por më pare reguloj me kripë dhe piper të zi. Do t'i shtoj dhe një mix me erza, për t'i dhënë edhe më shumë shije mbushje zonë. Elëm të zjej në zjarë të ullët. Mbushja tashmë është gati edhe brumit i kemi dhënë kohën e duhur për të pushuar, do fillojmë të tërhollim petët. E ngjeshim pak brumin, e hapim në trajtën e një cilindri dhe do ta ndajmë në 4 pjesë. Formojmë 4 kulaçka. I kemi gati, fillojmë të tërhollim. Hapim petën e parë. Gjithmonë e ndihmojmë petën me nisështë. Nisështëja nuk e lë petën që të ngjisin. Vazhdojmë të tërhollim një petë të plotë. Peta tashmë është gati, e lyem të gjithë sipërfaqen me vaj ulliri, e hapim me anën e një furçe, e pudrosim me nisështë, dhe do t'i bëjmë atë ndarjen prej 8 pjesësh. Sigurisht jo deri në qendër, nëse nuk orientoheni dot, atëherë mund të vendosni një tas supe në mes. Bëjmë palosjen e petëve në qendër në këtë mënyrë, duke i palosur dhe duke i shtuar sërish nisështë. Palosim dhe pjesët e ngelura dhe sërish do të hapim një petë. Një petë e vetme në këtë mënyrë kthehet në 9 petë dhe byreku gjatë kohës së pjekjes hapen të gjitha petët dhe bëhet një byrek shumë cilësor. Peta tashmë është gati, e largojmë atë petë dhe hapim petën e dytë. Do veprojmë një lloj si petën e parë, hapim petë të plot, e lyej me vaj, e pudrosim me nisështë, i bëjmë atë ndarjen prej 8 pjesësh, dhe të gjitha petët i palosim në qëndër duke i ndihmuar me nisështë. E hapim sërish petë të plot. Hapim petën e tretë. Pasi e hapëm plotësisht, e lyej me vaj ulliri, e pudrosim me nisështë, e ndajmë në 8 pjesë dhe i palosim
të teta pjesët në qëndër. Pasi i mblodhëm, sërish të hapet një petë e plot. Të tërhollim dhe petën e katërt, ndryshe nga tre petët e para që i prem dhe i palosëm në qëndër, këtë petë e hapëm të madhe, më e madhe nga sipërfaqja e tavës, dhe do e vëmë në fund të tepsisë. E lujem tepsin me vaj ulliri, vendosim petën më të madhe nga sipërfaqja e tavës, e lujem me vaj ulliri dhe vendosim petën e palosur. Më pas do vendosim preshin e përgatitur, gjysmën e sasis, vendosim petën tjetër të palosur, do t'i shtojmë pak vaj këtu, dhe pjesën e ngelur të gjellës. E sistemojmë e nivelojmë dhe në fund fare vendosim petën e fundit. Lujmë anët me vaj, bëjmë palosjen e petës së para nësore. E ndajmë byreku në pjesë të vogla, ndërko kemi nxehur furën në 200 gradë, dhe do t'a pjekim për 30 minuta në 200 gradë. Gjithmonë pjekja varet edhe nga fura juaj, pak vaj ulliri sipër dhe direkt edhe në furrë. Kjo është gjendja e byrekut të sapo pjekur, është ende i nxehtë, edhe nën të është pjekur perfekt, shikoni sa të holla janë për petët. Edhe pse qenë të palosura, duken si petë baklavaje. Shkëpusim një pjesë të byrekut për të parë dhe qëndjen e brëndshme, dhe këtu receta e ditës së sotme përfundon. Ju falenderoj që më ndiqni.